Kryesa e vjetër, kryesa e ri, kam krijuar një key, e ke parasysh atë public private key që mund të hysh pa pasuar. Po, me SSH, e kam parasysh. Fix, edhe është këtu tek tek kjo SSH këtu. Tek config. Dhe është kjo këtu, host btr, edhe këtu është IP-a e serverit të vjetër. Kjo është porta e serverit të vjetër, edhe këtu është identity file, është Chelsea, që Chelsea privat, që do vish atje. Edhe Chelsea privat është këtu. Është këtu, SSH btr. Po, btr. Edhe kur bëjmë SSH btr, hindrejka. Kur do? Kur i bie ti s'ka nevojë të fusësh passwordin. Jo, jo, unë e kam studiuar. Po. Nuk fut as passwordin, as IP-n, as portën, domethënë kjo është shumë shumë praktike. Bile mund të bëhet edhe me SSH, për shembull, për të kopjuar në një gjë, për shembull, SSH/BTR, çka kam unë aty për shembull, edhe e kopjoj këtu. Kjo na do na duhet nëse do marrim backup-et që andaj. Domethënë do t'i kopjojmë, do t'i transferojmë këtë dhe pasaj do t'i instalojmë edhe njërë këtu nga e para. Po. Dhe më duke se funksionon edhe me rsync. Edhe, e ke parasysh që është kjo rsync? Që sinkronizon, është si punë copy. Ha? Po. Është si punë copy. Si punë copy, po është remote synchronization dhe sinkronizon një direktori të tërë, do. Është më është më e mirë se sa SCP për shembull ose se sa copy. E sinkronizon në mënyrë rekursive. Ka edhe shumë veçoritë tjera, ca veçoritë tjera më të avancuara, por ne thjesht na duhet që ti transferojmë, edhe kjo është është e përshtatshme kjo rsync. Është e mirë për të transferuar ca dëna nga një server te një tjetër. Tashi ky transferimi i serverit është pak delikat, sepse aty kam edhe DNS-n, serverin DNS. Edhe kështu që duhet të transferoj serverin DNS i pari edhe pastaj ato të tjerat në radhë. Po para se të fillojmë ato, duhet të bëjmë një apo krijoj edhe një direktori, një tab tjetër këtu. Ta shikojmë se çfarë do kopjojmë, se të kopjojmë një ato gjërat që na duhen. Po. SSH okay, këtu janë tek server vjetër. Na duhet të kopjojmë këto skripte që janë këtu dhe do na duhet të kopjojmë edhe këto aplikacionet që janë tek VARDS. Tani po, po. Kështu që si fillim po kopjoj këto skriptet. Po. Jo, se të është sing një. Po një me është sing. Po direktori gjithë që ka kjo, do të kopjoj tek... Po të... E kopjant, edhe më duket se e mbaroj. E mbaroj, se pak ajo, pa. Mbaroj. Tani, para se të kopjoj këto... Para se të kopjoj këto... Të vartë dësës. Po, para se të kopjoj këto aplikacione të vartë dësë, do t'i bëj një shutdown këti dokeri, që të fiken gjitha këto shërbimet që janë kështu, se si dhjet, mos të kopjoj në një gjysën, do të ndërkaj që ajo kopjoj në e shkron në një tjetër. Kështu që, po, po e stopa një është si servis. E di këtë system control, apo jo? Këtë komandën po, si të tele. Po, e di se e kam përdor me Apache-in. Po, shumë bukur. Me të gjitha shërbimet. Do më thënë, si që shë Apache një servis, edhe kjo Docker është një servis, që rinë me mori dhe ashtu dhe punojë.
Tani sto kjo, besoj që gjitha ata kontejnerat janë fikur, kështu që ato shërgjimet që janë për... Po, kur do? Ti shikon në një procese për siguri? Apo të besoj se shfaqen? Me PS, jo, me Docker nuk besoj se shfaqen Docker PS. Nuk shfaqen, sepse kjo Docker lidhet me atë shërbim, lidhet me këtë servisin që fikim ne. Po, nuk, po, po. Nuk funksionon direkt. Edhe kam frikë se kjo e starton atë shërbimin, nuk e di, ja ta shikojmë një çfarë më ti. E starton ajo, kur thua ti Docker ajo e starton. Do ta fikim prapë tani. Edhe një herë, po. Ja, running thotë. Po, po, po. Se kur bën ti atë Docker ajo e starton atë shërbimin. Po. Aja është tip kështu arxiv, ose si shkurtim për disa opsione tjera, po që ka veti të mira që kopion kohën ato kohën e modifikimit, autorin, këta dion, permissions. Edhe prandaj do më thënë e përdor gjithmonë, rsync a, var ds, dhe të fajl tek var. Unë më shumë kam përdor atë scp-në, ta provoj dhe këte. Jo, jo, edhe ajo e mirë është, po kur kopion fije, kur kopion sekretar një nga një, kur do të kopiosh një direktori në mënyrë rekursive, nuk e di, ndoshta edhe ajo funksionon, po kjo është më e mirë kjo. Zakonisht me CentOS që thoshte minus raja. Po. Ka mundsi, po. Po, ndoshta e kopion edhe rekursive, po gjithsesi kjo rrsync është më me ekollajshme. Edhe më ekollajshme, edhe më reliable, më e fuqishme. Edhe mund ta përdosh edhe në situata të tjera, për shembull kur do të bësh update, për shembull. Sepse kjo kopjon vetëm diferencat. Kur e kopjon projekt parë, kopjon gjithë, po kur e përdor këtë projekt të dytë, këtë komand, ajo kopjon vetëm ata skedar që kanë ndryshuar. Mhm. Domethënë i krahason datat e modifikimit. Ai ka një kontroll. Po. Po, i bën një kontroll para se të kopjojë dhe kopjon vetëm ata skedar që kanë ndryshuar, që nga kopja që ke ti, për shkak që janë të ndryshëm, kanë ndryshuar. Edhe kur ke të dhëna të mëdha për të kopjuar, është më praktike, është më e mirë. Ja, se o ta shoh me Terezi pastaj. Po, po, po. Kjo, kjo migrimi që po bëjmë të tashi i aplikacione, nuk besoj që do bëhet shpesh, ndoshta për një 2-3 vjetë të ta bëjmë migrimin, do të them, vetëm po gjitha në një opcion më të mirë, në një servis më të mirë. Po që gjithsesi edhe po ta shikosh ti po ta mësosh, se si bëhet nuk është të prish punë, do të them. Po, po. Ja, sa ty hym në thellësi. Po, po. Ndoshta s'do të duhet ndonjëherë, po edhe mund të duhet, kush e di. Më duket se Docker si kam instaluar akoma, kështu që po instaloj dhe ato ndërkohë që po. Gjithin atë duhet, prit, për të liste, ka të një sotë. Na duhet liste, se është dependent si për ato, që që duhet është instaluar. Na duhet edhe M4, është makro, ka të duhet instaluar. Në duhet edhe highlight. Dhe më thëmë pas instaluam ato, bëjmë edhe make install. A, na duhet edhe make, se kemi make. Okay.
Nëse këto kopjohen tashi. Po. To do të ashtu një farë radhe për ti ashtu këto. Shumbull, kjo në SD-ja, do të ndjekë një farë radhe. Kjo në SD-ja ka konfigurimin e DNS-s, edhe do të ashtu kjo e para, domethënë që rregulloj DNS-ja të asërë DNS-ja këtu të serveri edhe pastaj të fillojmë ato të tjerat me radhë. Dhe po shikoni këtu settings. Këto s'ka në gjithë për të ndryshuar, se për të sa ishë në regula tje të server vjetërës, dhe sa që ka në gjithë këto për të ndryshuar. E kira në këtë dësë make. Të DNS-en vetëm njërë do t'a bësh t'a shi që do bësh atë, konvert, do më thënë, i hedhësh ma i vitrit e kërë ju. Të, do më thënë, nësë dënë, DNS-en serverin që thua, po. Vetëm njërë t'a shi, s'kemi pun me këte. Për deri sa i bere migrate? Jo, nuk, se shbër ako e migrate. Tani kjo va kontenirin, po janë edhe disa gjira që duhen reguluar. Duhet ndryshuar edhe IP-a, aty brënda të konfigurimet, duhet ndryshuar edhe një gjë tjetër aty, sepse ky nuk është DNS server primar, është sekundar. Do të thonë që kërkesat nuk vinë te ky. Ky ka ato rekordet, po ky e jep një tjetri që përgjigjet. Është një server tjetër që përgjigjet. Ky është server publik, ky tjetri që përgjigjet. Po. Përgjigjet në emër të domeneve të mia, në emër të domeneve të mia. Dhe rekordet i merr nga kjo këtu. Ky është authoritative, si i thonë, do të thënë është autoritar. Është DNS server autoritar, do të thënë që ky e cakton se çfarë rekorde ka për këtë domene. Po për të përgjigjur nuk përgjigjet ky. Ky është sekondar, është ja dërgon ato serverit primar dhe përgjigjet një server tjetër. Do të thënë unë vetëm bëj konfigurime të DNS-s këtu, po për kërkesat e DNS-s nuk vin këtu, vin te një server tjetër. Edhe kështu që do të ndryshoj të serveri primar që ti marr kërkesat nga ky server i ri, mos shkoj ti marr tek ai i vjetri. E para dhe do të ndryshoj edhe konfigurimet e DNS-s këtu që të jetë IP-a e ri këtu brenda të konfigurimeve të kësaj. Po. Janë këto dy gjëra që duhen bërë, po nuk e di pse pati ca errore këtu. Punto, a ke shkaguar këtu? Edhe njërë. Do të me address already in use. Se kjo do portën 58 lirë kjo kontejner. Pse thot adresa? Ja një sekundë, se kjo problem më ndodhë shpesh, më ndodhë gjithmonë sa që instaloj këtë. Dhe nuk e di, mase e kanë rojtur diku në një bookmark atë zilin, janë se kontrolën një atë bookmarket. Aj. Da du të kremi edhe një simbolik link. Wow. Pastaj run system dhe resolve pikant. etc.resolve.com. A, kjo do shka ribu tani, okej. Ma mirë menja do ketë në një përplasje aty me ato që ka rojtë rëshu si ka sheja jo memoria, e ke parasysh?
E kam ideon se ta është, kjo përdor portën 53, kjo që ishte kjo sistem dë, resolve dë. Përdor portën 53, po në nga duhet e lira jo. Po. Nga duhet e listën, nga duhet për atë? Për DNS-ën, po pra se atër të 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 Ani kur bëjnë në reboot nuk rrët se si janë i të muksit, kështë që do fillojt edhe një nga e para. Okej, këtu kishtë edhe një, komand për të parë nëse e fëzën për porta 53. Pullat, lsof i 2.53. Lsof, kështë bashkë. List of files, në duket i, port 53. Nuk është e zënë. Ok, shko një të kë parë dësë nësë dë. Nësë me. Tani për e cënë regullë, ok. Po. Ja, ta shi u bërë, s'ka probleme. Jo, tani është në regullë, u instalua, ja, broker... Ta shi, kisha vetëm një pytje, unë, për shembul, nuk po e zhithnin do të këte, supozohet dhe, si ti shok këto log filesat, ku e kisha problemin më përpara, e ke parasysh? Po, ja, ishte kjo komanda këtu. Kjo, ja, tani, që pare të regon të posha, tani e të regon të zën, sepse ka zën këj konteneri, kjo, portën 53. Momeni, në regullë. Do më thënë me këtë komandën, ja ishte tek ai artikulli që ndërgove. Ja. Te artikulli që ndërgove ti, po. Aty ishte. Edhe dihet ky problem me Ubuntu-n. Gjithmonë që ZP-53 ka ndodhur edhe të tjera, po se kam bajtur mend se çfarë duhet bër, edhe se kam shnuar, gabim kam bër, duhet shnuar këto gjëra. Po ne ecim kështu shpejt edhe Arrojm, ku në del prapë asaj, arrojm prapë 2 orë për ta zgjidhur. Ku në del prapë ai problem. Edhe kështu. Pse? Po. Tani tham që kontenerin e serverit DNS-së e ndërtuam, po tani duhet të rregullojmë edhe konfigurimet. Zon. Po këto i ke bërë vetë këto zones, apo jo? Është si puna saj edit zone. Po, i kam kryo vetë. Do më thëmë, kjo konteneri ka atë, ka këtë softin nëse dhe brënda, por konfigurimet i ka jashtë. Konfigurimet janë këtu të direktoria zonë. Konfigurimet edhe këtu të konfig. Po, këtu janë konfigurimet e domeneve. Dhe sa që kam një domen të rinë, në shtoj këtu. Gjitha në këto domene janë që i manajoj unë, do më thëmë që i kam blerë edhe i manajoj me antë kësaj. Edhe konfigurimin e manajoj këtu. Tani, ta shikojmë çik sa ishte IP-ja e serverit të vjetër këtu. Se ndodhet në shumë konfigurime kjo dhe do ta zëncojmë në të gjitha anë këtë. Po. Bëjmë kollaj. I bëjmë një set. Set vetë në mirë kjo. Tani kjo komanda grep ka një opcion që nxjerr vetëm listën e fajleve që e përmbajnë atë. Po, unë se di si është ajo opcioni. Asë është fa, pa vrë një kërë. Prita
është kjo opcioni lë e madhe, minus lë e madhe, files, jo, lë e vogël, files with matches. Print all the names of files, ok. Dhe këtu duhet lë. Dhe kena printon vetëm skedarët që e përmbajnë. E përmbajnë. Skedarët që e përmbajnë atë që po kërkojmë. Tani, duhet që ta modifikojmë se cilin nga këta dhe ta gjimë... Dhe se rëjnë e ri. Po, dhe ma i pinere. Po. I adres, ok, është kjo këtu me të të tërinë në fund. Kjo se jashtë substitute, në të në që e zëndëcan. Po. Kjo është e reja, dhe zëndëcan këtë të vjetër në teren. Vjetër në teren, pa i vedhe një gënë në fundu. Në do të ndodhë të bëjën në një resht, po që se ndodhë më shumë se një në një resht, ajo zëndëcan vetë në të parën, me gënë i zëndëcan gjitha. Nuk beso që ndodhë të bëjën në një resht, edhe emri i skedarit, po e provoj një herë pa e modifikuar. Kjo e nxjerr në ekran rezultatin tani. Edhe një herë me les. E kemi që kanë të vogël. Okej, ja ku është 83, s'ka më 220, sa ishte ajo. Okej. Atëherë tani kjo se ka bërë ndryshimin. Vetëm po ti shtoj këtë opsionin, i on tani e bën ndryshimin. Ajo nxitë përmbajtjen e modifikuar nxjerr në ekran. Tani po ti shtoj këtë i e modifikon këtu brenda skedarit. Po. Ti nxjerrim edhe një herë këto skedarë të tjerë këtu. Okej. Okay. Këtu përpara këtë in, se s'ka problem, s'ka kemë kollaj, dhe këtu vendos emrin e skedarit. Po. Ky Sejdi shumë i fuqishëm është. Po, të mbarën punë, bile edhe këto që po vinë manualisht mund të beshin me një lup, me një farë, po që me që janë shumë, se 5 copë janë, hajtë po i bëjmë një nga një kështë. Po, unë në fakt, kjo ka është grupi e ty, Sejdi au kë që janë ato komandat. Po, po, au kë është akonë në fuqishme, po edhe kjo mbarën punë, Sejdi. Au, po, au. Tani, po e bëjmë edhe një këtë grepin ne me 220, që të sigurojemi që s'ka ngelur. Që, po. Se kemi marrë këtë ekzampël, ok. Parën si ka mund si se mori? Po se mori, fillon nga dyta. Nga dyta. Të bisa si, ok. Bëj shumë e tab auto-completion, fillo shpa e ina ty edhe mos ta merë. Po, edhe jo, mirë ishte. Po. Edhe një. Ok, s'ka në, ta një ta provoj me e këtë teren, do në dalë në ato, pa disipin. Fakt, ne bëjmë një gabim, se këtu duhet kishën vendosur slash të këto aptikat, po nuk besoj që prish pun, sepse s'ka tjetër që ta ashtu. Se kjo pika, kështu bënda asaj regular expression është kjo pika, është do më të që mund të marrë çdo lloj karakteri. Po që nuk besoj se na ka prishunoj punësin në këtë rast. Ok, ja dhe palo të hajqë. Në regu. Tani, të të bëj një restart në kësaj, restart. Tani që ndryshojmë konfigurimin këtu, duhet ndryshojmë konfigurimin edhe tek ai serveri kryesor që të thashëm. Po.
Duhet se ka t'i farë gë, apo pikon. E thot që nuk e i lidhë me internetin. Kushtë e disë si e kishtë, dhe në të nuk i existën të rëgë. Tani, ti bëj një login këtu. Së vërgëm do të të shikoj se si e kam së ndajmën. Kam një program që një baj pasuarë, se nuk më baj më në gjitha, edhe janë shumë a shumë. Po. Nuk... A dhe Elastix-in, Keepass-in, kep ke përdorë? Kështë, unë përdorë një program Command Line që kam bërë vetë para ca vitesh. Mbasë së shme i miri, po jam mësuar me atë. Pa, nga njanë, kure ke vetë, offline është si mi sigur, të merë veshë, se si e i varë në asë një event. Po, edhe ajo mund t'jetë. Unë do t'a beja me JavaScript një të këtiu password generator, se edhe unë kam 8000 passworde me këto e-mailet, se me dhe ngrën të shpirtin. Ta vesh një password generator e ta ruaj si vlerë në JavaScript, e ke parasysh me crude. Zakonisht JavaScript është duket si shumë ashtu për këto gjëra, se është fiksi i pasigurt, nuk e di, nuk është se e njeh shumë mirë, po. Që... Po, punën e bën ajo. Se unë jam mësuar vetëm me JavaScript, e ke parasysh tash të ndërroj infrastrukturën, të shkoj në C# ose në Java, do jetë shumë e vështirë. A do që të bësh vetë kështu program për të rritur pasordet? Po, ta kem kështu dhe offline, vetëm për desktop mode me Electron, quhet, framework, Electron.js quhet. Po. A po, me, për desktop, po, e kuptoj, mendojmë se mos ishte në browser, dhe në tënë, jo, për desktop, d'akord. Në browser ka shumë, ko klavitja të meresh me databazën, të asigurosh, ande, kënde. Okej, ti punon me kështu, me Electron, apo ke qëtë të punosh? Mund të punosh, apo ke bërnoj që me Electron? Jo, me shumë jam ardhë në web, me Node.js, po të dy në Node punojnë, edhe Electron. E, po të dy janë në Node punojnë, po. Pra ndaj e kam sështesh do një gje e vështirë, si është ato rendering do kesh problem. Dhe për momentin, si e kam hyrë me kokë. Ande nga Electroni, se po merren vetëm në web. Pa. Nga që mendën e këto programet e Adobe-t nga duen? Në ndryshon të gjitha këto, tani dhe si start. Apo jo, nuk një afton që të ndryshon, du të ndryshore edhe serialit të gjitha ato, se kur bën një ndryshim, bënda skedarit. Okej. Shojnë. Ka një serial këto, po nuk e ndryshon serialin, a e mba në të vjetërën. Kur e ndryshon serialin? Po. Po, ku e marrën të serialin? Mjafton që tjetë një numër që vjen gjithmonë në rritje. Dhe si me marrëveshje, dhe më thënë vendoset viti, muaj... Po. Jo, e bëra 20, jo, si pje. 2021 është viti, muaj është 11, po 04. Edhe vendoset e një numër 01, që se unë ndryshoj 2-3 e brëndat një fës dit, mund të rrisë të numër e fundit. Vendoset një numër me marveshje, mi a thënë që të vinë në rritje, dhe më thëmë. Edhe s'ka dhe në ti, edhe vendoset... Marvesh.
Duke se prap se bëm shumë mirë. Ka që kur e bërë restart, ndzori vetëm atë në SD, apo jo? Përse e ndzori atë? Jo, kjo është emri i kontenerit që bëhet restart. Nuk, e nëzirë komanda docker atë, kur bënë docker restart. Restart, po. E nëzirë emri e kontenerit, nuk është e nëzirë kjo, do më thëmë. Dhe kjo jep komandën docker restart, edhe me emri e kontenerit, ajo nëzirë këtë emri e kësaj. Komanda docker. Po, ka një problem këtu. Se, këtë, nëse një së më të atëmi këtu me gjithë. A në rritë që buzë? I ndjerë ato mesajt në ashtu, pos nuk e di pëse i ndjerë. Në fakt, në përgjësi nuk kam problem ato mesajt. Vim edhe një kështu restart. Refresh. Jam sinkronizuar recently, dhe me thënë që parë që i bëra unë notify, dhëse notify. Po. Ja, shiko këtë ti, serialin. 2021-04. Êshtë seriali që i vëmë tani, dhe me thënë. Po. Po, merë koha e dhe shtë të bëhen ato, apo jo? Nuk me shumë kohë, po e mori kjo e shpërndan, se është e shpejt, kjo e shpërndan shumë shpejt. Po. Ja dhe këto serialet e tira ka ndërruar, dhe me 0-1 në fund t'i ke. Po. Këto s'ka rëndësi këto. Këto s'ka rëndësi s'ka ndërruar, se nuk e kishë në të. Nuk ishin server me 220, nuk ishin, kështu që nuk i prekëm këto. Po. Në regull duke kjo, këtu tek jemi të serveri i ri. Një big shumë. Ja, në nëzirë këtë të rrimë. Kjo dig, nëzirë ka këto 3 venat, e? Dig është që kërkon, do më thënë, me je pipin për këtë, do më thënë, bën query të, ose të sonë DNS-ën me këtë, e kena regull DNS-ën apo ja. Se po ta bëjkë shu short, je pipin, do më thënë, cila është IP-a për këtë, edhe ajo je pipin, me këtë short, me faktë, je përgjigje më të gjatë. Bitransator, do të rrë. Tape serveri. Dhe më thëmë, po e morja vjen shumë shpejt. Ta bëj edhe nga kompjuterim një ta provoj. Po edhe të kompjuterim. Dhe më thëmë, ka ardhur ajo. Update-i. Dhe më thëmë, e bën shumë shpejt update-i. Pak kish në akoma se kemi zilu, se kemi gjusë mandej, gjusë në këtej atë në studen, sëpse se ndryshon do të IP-në atje, po... Ja, po e shumë njerë, po e cinje me këto të bëjmë atat tjerat. Dhe e bëjmë në fund, e regulojmë në fund, dhe nëse. E në tishme e që tani të gjitha emrat shënojnë të kjo IP-a e re, të kësevri i ri. Gjitha që nga dhëve. Atër, vazhdojmë me këtë rëstë proxy. Një të atë nërëshëm. Në fakt, pas dë nësës do të shimar me mail server, se kemi dhe një mail server aty. Edhe ishë i rëndësishme, në thëmë, është nuk e di, mund të mos jeti vështirë. Me këta së më të përpi, së të gale, këta du të këshim bërë dhe të shumë. Kështu update upgrade që bëmë herën e parë nuk
i bëm kësa radhe, apo s'ka në një. Po, tani nuk ka nevojë sepse ne po i marrim imazhet të reja, për shembull kur ndërtuam këto ne ose kur ndërtuam në SD-n, ajo bazohet mbi imazhin e Ubuntu-s. Nuk e kishte u marr imazhin e Ubuntu-s, e shkarkoi, ka shkarkuar të fundit. Kështu që kjo ekosisht i bën edhe update. Sepse i ndërtuam këto nga e para dhe këto kontejnerat. Ja, po të shikosh këtu për shembull Docker images. Të dokën image lës, të Ubuntu 20.04 two weeks ago. Do të thonë është i fundit, nuk ka më të rrisë kjo. Po ta shikosh ta kjo mund të jetë pak më i vjetër. Edhe këtu ka nevojë për update shumë. Dokën image lës. Ubuntu 20.04, edhe kjo i fundit pas. Do të thonë nuk ka, që para dy javësh nuk ka ndryshuar. Po. Të këtu kemi konfig. Do të dhëmë IP në rrënë të kësaj, është me 20. Ja, së është, nuk është, e në gjera tjera, ka? Është gjeneruar automatikisht, gjeneruar automatikisht, s'ka problem. Do së make, kemi këtu të kjo, s'ka gjithi. E bëm edhe këtë databazën më përpara, po, se ka shumë po, kështu që bazohen te kjo, kështu që duhet që të ndërtohet kjo më përpara para se të ndërtohen këto të tjera, për shkak që bazohen tek ajo. Tani në pak shumë do vazhdoj si pas kësaj, domethënë pas se un kam instaluar edhe një gjëra të tjera. Atëherë kemi Manmit, GitHub, SMTP Bash. Këtë e bëm, këtë e bëm, këtë e bëm, ma njëtë, ake. E këtë janë të firëta, se janë vetëm dësë mejtë. Ato të tjerat mund të kena një komplikim, pa qitë së më këtu e se qafë dhe ta shikajnë këtë vina. Ato. Ai kopimin që i bëm ne, kopion edhe të gjitha ato të dhënat e atyre. Për shembull, nëse një kontejner i ka dhënat jashtë vetes së tij, ne i kemi kopjuar këto dhëna këtu. Njëkohësisht kemi kopjuar edhe konfigurimin që është tek ajo settings.txt. Po. Konfigurimi është njësoj siç ishte atje, kështu që më vjen që të ndërtojmë atë kontejner me dsmake edhe ajo i ka konfigurimet, dhënat i ka aty dhe do të jetë një lloj siç ishte atje, domethënë. Dhe përta të një mëjë
E mora vesh se pa, e pash pash po e kontrollon je kshu një një për ne. Ato settings pikësh. Po. Jo. Në përgjithësi ato s'ka nevojë të ndryshojnë, kod po e shikoj unë sepse aty nuk ka IP, IP-ra gjëra. Po të ishte IP-ja e vjetër që duhet ndryshuar, ajo vetëm mund të jetë ndryshimi i vetëm, në çështë diku përmendet aty IP-ja që përdoret kush e di se ku. Ja, që më po të apëm të... Ska, nuk ka IP aty, aty e ke shell.txt.al, me gjithse edhe këto janë emra që nuk kanë lidhje, dhe më thënë me... Janë emra që i vendosë si të duash. Kjo bazet në Debian, të ndaj, ashtu, kjo kontekst. Po, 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 e booster e fundit. E kam përdorë një të Debianin, po, po bëja do dhe atë SSLN certifikatin, se e bera të Google Cloud i atë. E regulova atë problemin e DNS-s, që kishin problem dje. Nuk ishte në një gjë ashtu, do më thënë, thjesht si kisha vënë veshin me kujdesi, ata ta apim një ata shikon. Po. E kishin tek... ...badinës. Këtu në fund e thoshte kjo. E thoshte, one or read. To change master, delete and delete the zone. Dhe në thënë, duhet që ta fshije njerë para se ta shtoje. Në barë në që e shtuam edhe në nëzori gabim, duhet që ta fshije njerë pas ta i ta shtoje. Mi po, kjo e kam vishua këtë ndërfaqen, se s'ka qenë shumë për para, edhe unë kam të pak të në një vitë që s'kam ju që s'kam ashtu këtu, edhe s'po orientojshë. Mundet që kam qenë edhe pak këshu, dhe në të një, jo shumë i këtjelët, nga nga. Mendoj, ja, tani janë, dhe në të në primary, të kjo?
Se kjo është sekondari, kjo badin e së. Kjo i merë rekordet nga, nga primary, kjo i japën si primary. Dhe atë jenë portën 53, qëtë AXFR, dhe më thënë, ledzon, transferon gjitha rekordet që ka AXFR-i kërësori, transferon kjo edhe pasa përgjigjet kjo për kërkesat. Po. Edhe seriali është i sotmi, se vuratë të sotmi, vuratat në sotmi, ndryshove prapë serialin. Domethën janë gjitha okay tani. E fika dhe serverin DNS tek serveri vjetër, atë containerin DNS. Edhe tani është në rregull, do të jetë në rregull. Po. Tani po merrem me këtë me Moodle. I bëra disa update këtu, po e bëra tek ky i vjetri tek sepse vetëm imazhi më duhet. Kjo do të thon imazhi këtu. Pastaj kjo build në kesh, ndërton imazhin e modulit këtu. Ok, kjo build mbaroj, tani. Ta provoj mirë këtu ta marr unë atë lidhjen. Ok, ja do ta provojmë. Ok, ja po ta bëj një share. Ok. E oda në chat. Po. Ta provoj që të rëllë bë për ta kaluar? Ja, një sekundë, se edhe okay. Po për ta kaluar. Jo, këtu s'kemi që të rëllë, jo kemi provoj një. E merë pra. Jo vetëm CTRLB, do të tipësh një sekondë ta kaloj te tabi tjetër që mos tipësh funksë. Tip CTRLB edhe N për next. Po. Control B edhe N pastaj për next. Nuk e merr më hap një kështu në Google të re. Shiko, si duket i bën interceptim ajo, domethënë aty qesit Control B. Para se ta marri kjo terminali që është aty, e intercepton web browseri, ose ajo. Kjo editare, për shumë. Po sikur ta bëjmë një lidhje SSH, se kam shkarkuar Putin, unë edhe. Po mund ta provojmë edhe atë, po e provojmë njërë tjetër, se tani po nuk kemi edhe shumë të më thënë. Dhe më thëmë, kur jetë ki Ctrl B, nuk shkon kjo Ctrl B tek terminali, po e kap... Google, po. E kap kjo Chrome, që a përdoar ti, apo nuk e di. Ti e në Windows, apo... Je në Windows. Në Windows, ja. Se mua së mdoth, kushe di mund tjetë pak më ndryshe në Windows Chrome. Po, se di. Ose mund të ndryshohet edhe ky qoftë prefix, ky control b, prefiksi i këtij të mux-it, sepse gjithmonë sa që jep një komandë shtyp control b dhe jep çelësinë e komandës, për shembull n për next, p për previous, kështu. Ndoshta mund ndryshohet edhe prefiksi i të mux-it. Nëse. Atë
Octave-ën. Tani, kjo remake nuk na duhet ne për këtë univlora. Përdesa e odhëm këtë imajin këtu. Ose stop. Tani, arrova unë që këto që janë me remake, duhet që të bëjmë një backup këtu para se të ashtu atje, sepse bëjmë një backup të dënave të fundit, nuk është se kam, nuk është di se çfarë dëna këto, edhe pastaj transferojmë atje dhe i bëjmë restart të serverit i ri. Këtu jemi tek serveri i vjetër, këtu do t'i bëjmë një backup kësaj OCW. Këto që kanë vetëm make, i kanë të dhënë ata ty të direktoria. Edhe përdesa e transferuan direktorinë, ne nuk kanë nevojë për backup restore. Kurse këto që janë me remake, bën një backup, pastaj bën ndërtojnë atë, pastaj bën restore. Kështu që është e nevojshme që backupin ta bëjmë në serveri i vjetër, ta transferojmë backupin aty edhe pastaj ti bëjmë restore aty tek serveri i ri. Po. Backupi i fundit është kjo këtu. Po e transferojnë tek. Disa lëkate se që në gjitha. A një e marrë me STP, BTR është servi, pasaj kam këtë këtu. Directory. Po, directoria që është kjo që doli me print working directory. Pasaj slash, pasaj kam të backupin këtu. Edhe pik. Ok, ja ku është backupi. Tani... Tani unë nuk do t'i bëj... nuk do t'i bëj remake, po do t'i bëj make dhe pastaj do t'i bëj restore, manualisht. Po. I bëra me, tani do t'i bëjë një restore. Parajtë, pasaj ka atë dësë stop. A jo. Jemi këtu. I bëjë një dësë update kod.
Pa të hap njerë unë këtë që sa po bëne. S'kemi bërë, nuk kemi instaluar akoma VS Proxy-ne, prandaj nuk hapet kjo. Po kemi instaluar. Kemi instaluar. Как бы какая-то. Окей, если ты ему положишь, да, на кто-то тирает мне, да, поставь я что-нибудь прав, вон сейчас проблемника. Перешкаем теперь, что там следует, да? Të morën shumërën e fundit, apo jo, këto janë më të më dhatë? Po, marin që këto, po jo dhe e shumë. Më e madhe është kjo, kjo është më e madhja. Edhe kjo është pak e madhe. Me si kod, do me thëmë. Pastaj kishim edhe të gjitha tjera. Nëse unë po vë një këto një 2-3 të parat, sa të ashtu dhe me thëmë, edhe... Atere, edhe këtu du të bë një backup, sepse për në remake. Të talem për në fund.
Po këtë skriptin që ke aty, në qarë direktorie e ke se, se kam shënuar? Cilin skript? Si qëhet? Kë skript të va? To që ndik me radhët dhe që ke bërë antësim. Aty janë të direktoria home e rutit, dhe në thëmë slash root. Slash root, ja, ja ta të regojnë. Po, të ruti direkt. Po, direktoria home e ruti. Kur hynti, se ato tjera të janë home edhe username. Po. Ato direktorit e përdoruzet të tjerë. Kurse ruti e ka direkt home. Edhe këtë s'ka përdoruzet të tjerë, faktisht, vetëm ruti e. Këtë apo ta që kësh... është bosh. Vetëm ruti e si përdoruzet. Erë në fundit përdor atë e Maxin apo jo? Po, po edhe e Maxin edhe Vimi përdor. E Maxi është i mirë për programim. Është editori avancuar. Po. Këta brezit sotëm ju e tjertë nuk arrini që ta kuptoni, do në thëmë, i duke si është sikur gjithë shumë e vjetë, se një 30 a 20 vjetë ka aji e Maxi që ashtu. Po që unë që e kam suar që qëkur, nuk përdor dot editor tjetër, nuk do të më dorë editor tjetër. Po. Nga që më duket i mirë. Shumë i fortë. Edhe Vimi është shumë i fortë, po gjithsesi edhe unë si kam hyrë shumë thellë, domethënë se edhe Vimi mund të ketë veçori shumë të avancuara, po që e Maxi duket më i mirë për për development. Do backupet, do të thënë, nga sa herë i bën në muaj, nga një herë, i ke lënë automatikisht apo? Po, nuk është se janë edhe shumë aplikacione aktive, do të thënë që ka nevojë për shumë ashtu. Edhe sikur 3 një javë fikur, kështu ose të humbas të dhëna për një javë, nuk është se i bëhet ndonjë dëm i madh. Kështu që një herë në muaj i bëjmë, kur bëj update-in, kjo update i bën edhe ajo remake i bën njëkohësisht edhe backup. Nuk është se i bëj shumë shpesh. Po. Ajo që i bëj update, vetë procesi i bën edhe backup, më thënë edhe kaq. Këto backupet që janë këtu. Pastaj mund t'i bësh snapshot gjithë serverit, për shembull kur të punosh ti, mund t'i bëj një snapshot gjithë serverit më para se të fillosh ti që ti jetë si tip backupit, më thënë që çdo që të ndodhi, mund ta kthesh në gjendje pune shumë kollaj. Na, sa snapshot lejon të kjoj konta boja? Po, dy lejon aji, po mua njëmi më mjafton, se do bëjsh snapshot do shqit vjetrim, s'ka nëve për shumë snapshot e në. Kur të bëjsh snapshot të ri do shqit vjetrim, kaq. Se vartë edhe nga ajo që ke marrë, do më thënë nga paketa që, unë e kam marrë përshemi 16 giga RAM.
Okej, tani unë po jap këtë kësaj dhe kjo do vënojnë qik, që ti bëjt katërta, dhe ndërkohë unë do ikhi se kam punë edhe pasaj... Na bazë ditë. E, takojnë pra bazë ditë. Në rejku. Bitranslator.net, për shumë, i lëdhën bënat nga bitranslator.org, po ne bitranslator.org sa kemi instaluar akoma. Edhe, kështu. Ok, po vazhdojmë me, me këto të tjera, që kemi të. Dhe, përveç atyre që kemi pasur të instaluar anë përpara, kam hedhur edhe këtë talk.fs.l si aplikacion. Po. Si është funksional kjo tal, kjo ardi? Po, e kam pasur në një server tjetër, po e hodha këtu, me qënëse e mora më të madhë, se aji që i vjetë ishte me 8 giga, kjo është në 16 giga, edhe thashtë që ti bashkoj të kjo këtu. Edhe e kopjova nga serveri tjetër edhe e hodha aty, ta shi duhet që ta startojmë, ta vëmë në punë. Në punë, po. Normalisht vetëm një dësë mek, do kjo edhe një dësë restore pasaj, se i kam bërë dhe backup. Po këtë vëcelabin e kishim .fs.l. Jo, edhe atë se kishim edhe do t'a instaloj, atë do t'a bëj për atë për kursin. Është si puna e kësaj, Guacamole, jo? Po. Edhe mbrapa do ketë një server, një server Debian ose... Me marrësh. Ose Ubuntu. Që do ketë account për pjesëmarrësit e kursit, që do provojnë ato komandat. Po. Është Guacamole ajo, edhe se kemi pasur, edhe të ta instalojmë. Është kësa do i bësh restore, apo jo? Po, restore, po qikoj këtë këtëri, që nëzoj këtë error message, nuk e di, error response from Daemon. Do not exist. Conf. Ti be restart backuping to. Database, qarë database përdojrë, si që le? Kjo e ka Postgres, kjo Tokjardi. Se faktikisht kjo është me Docker Compose, nuk është me Docker. Ato aplikacionet e tjera, gjitha tjera që kamë në aty janë me Docker, kjo është me Docker Compose.
Ja, po ta shkojmë këtu për shembull Docker Compose. Ka di e ke i dene Docker Compose si yep. Do të që kombinon disa disa kështu Docker container në një të vetme. Për shembull, kjo këtu është një Docker container, ka këtë si imazh. Po. Edhe bën mount këto volumes. Edhe ka këto portat të hapura. Pastaj më poshtë tre konfigurimet e tjera për atë container. Pastaj më poshtë kemi një Docker container tjetër, app, që është ky imazh, pastaj bën mount këto gjëra, e kështu me. Pastaj diku do të ketë edhe një imazh për cache, për cache. Po. Dhe pastaj kemi edhe një imazh për databazën, po, për databazën që e ka Postgres. Tani Docker Compose status ka një katër pesë imazhe kjo. Docker. Nuk e di. E s'ka dhja se të kesh eksperiencë si ta marrë vesh. Ok, jo, të... jo s'është, nuk është nevoja që të kesh eksperiencë. Docker Compose lëse për shumëll. Asë njërat që nga running, po që nga në gjitha. Më duke se të bëra pak lëmësh me këto gjëra, po nuk është se ty të duen, edhe po si kuptove, do më thënë, nuk është shumë. Po s'ka dhe, kur të kthej video në show vetëm ato që kemi. Se edhe kjo është i data bazën e bërë, ti restore, do më dësë make ka kjo edhe. Po do të kështë funksionuar ajo dësë make, po e bëm edhe që parën e do të kështë funksionuar, nuk e di pse ndodhi një error. Ja, njëjtë ajgjë. Da, dalë të shumë të. Po, për që aktivizoj njëra të firewallings, besoj ta këtë nuk besoj ta këtë ajo se nuk me do të certifikatën kjo nga SSL si e ka jo Let's Encrypt. E di, SSL e pash. Është Let's Encrypt, kjo merë certifikatë SSL automatikisht nga Let's Encrypt, po në këtë rast nuk e merë do të edhe pastaj dështonë edhe këtë të tjera dështonë krimi atyre.
Mos duhet të shtojmë tua dhe direktorin apo jo? Që kërkon të? Po, normalisht duhet të aktion të veta, po... Edhe e mund tjetë. Po ti thoshte që it does not exist. Po. Kjo komanda duhet që ta krijojë atë direktorin, marr certifikatën dhe e ruan atje, po se di sepse dështon kjo. Po. Shiko sot të fixë dhe lere, lere se e gjeta, e kuptova kush problemi. Shiko tani se, ne e transferuam nga një server tjetër, po rekordin të nësë se kemi ndryshuar akoma, dhe rekordin të nësë e qonë atë. Kjo shkon të një server tjetër që të marrë atë, kjo SSL cert. Do të thënë, kjo nuk e drejton të shkon të një server tjetër, nuk se kuptova gjithë. Kushtja, top.fc.al, normalisht kom të një server tjetër, po unë do ta komentoj të. Që se komentoj, atë është default kjo, që ashtu, dhe në thënë, se kjo është subnet i kësaj, top.fc.al, dhe ky ylli këtu do në thënë që gjitha subnetet shkojnë të po kjo IP, gjitha subnet, ashtu, subdomain, gjitha subdomainet, po, shkojnë të kjo IP, e bën ky ylli këtu. Tashi, kur do ta bësh override, i ato domenet që shkojnë të IP tjetër ishë në në tërpën. Qo se unë e komentoj, atë do shkojnë të kja. Apo e komentoj edhe këtë tjetër në të poshtë. E mora vish. Okej. Tani, do të ndryshoj dhe serialin, së të nuk e merë, po të ndryshoj serialin. Kemi 01, të admin 02. Tani, ose dësë restart, ose dësë notify, që të njoftoj atë server primary që ka rekordet reja. Po. Ok, tani, dig. Êshtë akoma të ke vjetra, kështë IPR vjetër, IPR është me 38, kështë që kemi tani. Ako nësë është vrat dhe, kur të betë kjo, dhe do funkcionoje certifikata dhe përso që zdo ketë në probleme. Apo i bërë një restart. Po kjo, Amazon WAC si dhe duket si cloud provider? Amazon Cloud? Po. Po, kam kërë që se kam përdorur, ka një 50 vjetë që, pa një 50 vjetë që kam përdorur, tashi nuk e di, mund tjetë përmirësuar. Po, ka pasu një arsye që kam ikur, se do në thënë nga të shmime ta, nuk e di, kam gjithur këto tjerat më të lira, nuk e di se si. Do në thënë... Kjetë i kam shukta me kript të rajnë. Kur do? Do më dhenë... Qmimet i kanë shumë të kripura, edhe Google-i, edhe ky, edhe Azure-i. Edhe një gjithë që së më përqente të Amazon, ishte me këto auction, uncount, ku ta dion këto lojgjera është ma qpifën, da me thënë. Po. Që më duhe më atë, më bëjnë më ndjenë, unë duhe një server, da, ta blejë për 6 muaj për një vit, edhe të bërë i punë, nuk më bëjnë muaj auction, uncount, të kujë, angële, unë duke dhe shumë. Tani, kjo të regon të updateuar këtë IP-in, tashi, po e provojmë edhe një. Ajo ishte një që s'më përqeva atje të kajo Amazon.
Pastaj kalova te Google, se Google Cloud ishte në fillimet e tij dhe sikur kishte ca oferta më të lira. Tash nuk e di si krahasohet me Amazonën, po ta di. Po që kalova te Google Cloud. Pastaj mora vesh për këtë Hetzner, kjo sikur kishte më të lira, nuk e di. Po. Po kur filloi kjo Hetzner në fillimet e saj ishte kaq e thjeshtë sa ç'është kjo si ka kjo Contabo. Contabo. Kaq e kishte shumë të thjeshtë ndërfaqen. Tani e kanë komplikuar edhe ata, e kanë bërë shumë të komplikuar. Kanë filluar edhe me auction-e, me këto dion, me këto lloj gjërash. Kështu që po e lëra më shavash edhe këto Hetzner. Kjo Contabo më duket edhe mirë, po të funksionoj mirë, çmimet i ka të mira. Po. Oh. Interesant. Okay. Edhe një dësë, dësë proxy. Po, kë Google i ka më të mira këshu si interface, se sa Amazon. Amazon është kancer fare. Po, po, jo, interface në mund të ketë më të mirë Google, po. Me gjithë prapë ka shumë të ngatruar, se ofron shumë gjera, dhe më thënë, ofron 500 milion gjera, jo API, jo, no. Jo, jo, kjo, umbet ati, umbet. Unë desha të pysnja, se kë shoku që do këtë front-endin, e ka edhe për, domethënë do që ta kalojë pastaj në backend si sistem menaxhimi, kështu inventari, e merr vesh. Po, po ç'a ti do t'ja ndërtosh ti këtë aplikacion? Ai më tha që e dua nga ti në frontend, do ja bëj unë. E merr vesh, backendin sa do e bëj vet. Do ti bësh ti frontendin. Po. Po shiko se aplikacionet tilla mund të ketë plot, që janë kështu që të jenë të gatshme, nuk e di. Pse mos gjesh një të gatshëm, mos të gjeni një të gatshëm edhe ta përdorni, në vend që të lodheni, se do harxhoni shumë kohë, nuk është e thjeshtë të bësh një aplikacion, nuk është e lehtë. Do ta kemi si punën tonë, e merr vesh që edhe kudo që të vëm për punë ta kemi si rezume, se është problem se gjem në GitHub, se kam gjetur të ratohem. Po pra, aty është puna, po. Më mirë të marrësh një të gatshëm, them unë, sesa ta ashtu. Po nëse e bëni thjesht për sport, për të mësuar dorën në shtetër punë, po. Po, do ta bëjmë ta keni si rezime. Ai më tha që përdor Postgre për databazën, prandaj të pyeta që parë, se unë vetëm me Mongo kam punuar. Po. Unë me MySQL kam punuar dhe me MariaDB. MariaDB është si MySQL. Si SQL-ja është MariaDB. Po, si MySQL është, po. Jo. Cannot find the prop. Jo. Apo jo? A, certificate fails. So, time out after connect. Time out. Se di pse. Ska vet kjo kontabo në një tip firewall edhe që duhet hapur apo kështë di thaj? Po, unë nuk e di drejt me thënë. Ma ha mundi apo? Po provoj një atë tjetërën, mos të nxjerrë edhe një ajo dhe pasaj me patite që duhet të ketë ajo. Dalë se funksionoj tani. Tani e mori atë certifikatën, e mori. E dhe ishte restart. Po i bëra një listatën kështë ti, se pëse ngecë, ka ato problemet e sajte. Tani, dësë make, do dhe një make tani kjo. Sa do t'i bimë restart prapëme, kështu, restore, dhe kap restore. No. Yqë command not found, nëse command, në duhet, pas ka dhe një kështu kjo, ka një requirement. Dashka instaluar kjo feature.
Po kërkon qik në Google, si instalo kjo e qënë, duke se me, me si e ka Node.js, duke se. Kush? Është një program YQ, që qëhet, edhe tani duhet t'instaluar në Ubuntu, dhe po e shikoj se si instalohet, se nuk e di, nuk pas ka paket kjo për ta instaluar. Ka mundësi t'jetë me Node.js, dhe mund t'jetë në PM, ja këta dionë si janë ata. Ja, e apa, po e apa faqen e kësaj në... Në GitHub. Ja, pa, në GitHub e ta shkemi, së po më punu asë netë, së po më hape të s'faqen. Ta shikojnë se si instalohet kjo, se u dashka jo, e dashka këtë programin, edhe unë se kam shnuar në lidni fare. Po, se do me NPM ndoshta. Ja, që nga me wget kjo, instalohet me wget, po. Da, wget, po. Apo jo. Microsofti, do më thënë kjo Azure që kanë për cloud, ke disa këshu kishte informacione për të përdorur edhe me GitHub-in me të gjitha. Se dhja ke përdorur atë Microsoft Learn? Jo, jo. S'kam ashtu fare, me, si jam marrë fare do më thënë me Windows-in, ose me Microsoft-in. Po. Ku i ka kjo download version? Provojër të komandën. Ja, një sekundë, një sekundë. Do më sa të kesh dhe këtë snapin të instaluar, thotë kë. Ata tërgoj të tërin të. Jo. Se e tash atë e tash. Se po provojë diçka tjetër. Një sekundë. Po nërin. Ka që thotë last update 3 november, si i bje. Më të vetë, sot e ka bërë. Tje, par tje. Okay, më duke të më instalua.
E kësha shnua që u dashka jo. U dashka jo dhe më si ishte nga litë mirë. Se kësha shnua. Po, tani Docker compose. Ani këta duken si kur janë në punë. Okej, okay, nuk së përdojt ashtu Docker Compose. Docker Compose për së. Okej, okay. Kam e thë që janë kryuar ato kontejnerat edhe janë punë. Atëre përbëj dhe një restore. Një hape, kjo tok.fs.le, provova unë tash i hapet. Do më thënë që është instaluar në regull. Okay. Ale, pa i vëtë se labi edhe i e këshu i ka dësë make, apo jo? Ja ta shikojmë, nuk jam i sigur të ja ta shikojmë. Po, a që du të aketë, po. Është guacamole kjo, ajo në faqja që përdore ti për të loguar. Po. Oh. Ok, vetë në make e ka, kjo po. Duke sa ashtu e ka. Ose... Kini sigur, po shikoj një readme se edhe i haroj ndo një. Po. Oh. Vetëm do të make-a, s'ka gjë tjetër. Jemi aty. Jo, jemi te guacamole. Ja, pa, jemi tek dhe të labi, pa.
Kjo të dashka e një dësë build në duket më përpara, se dësë make tenton që të shkarkoj, atë e imagin nuk e di. Ok. Kam i maksimum, se kam i maksimum këto. I në guacamole këto, be. Po, po, po. Po, duaj që cikojmë t'i kodin, do cikojmë t'i kodin. E kam më kolaj me Emax. Po. Më duke se ajo doa një dësë build që të ndërtoj një imajin dhe pastaj dësë make, nuk e di pse. Normalisht duhet që ta shkarkon të nga... nga Docker Hub-in. Ja, komanda the make është, dhe me thënë, ndryshon atë komandë default, dhe nuk bën build, dësë build, vetëm dësë create, dësë config. Pret që ta kjetë aty atë imajin, po përse. Dhe në qofë se nuk është aty, duhet që ta shkarkon dhe, përse se shkarkon, ok. Apo e këptova që problemi ka. Protect settings. Image, docker script, o kamande. Dhe i qëta shkara kontën nga, nuk qenë ka si duke ti nga rëkuar, ja? Dhe që ta nga rëkuar. Më falë, se në bacës po flatë këshu për qatë dhe ti s'po mele që fare qatë o të temë, se janë këshu si. Po s'ka gjë për përhasje. Janë gjërat pa njëjtë, a për të dhe... Po. Dhe mos njerë këto bildet gjërat që se ke parasysh kur si ke parë në njerë. Po, po. Për shtoj këtë dhe të labin të lista atyre që bëhen update me remake, sepse edhe këmë duke se me remake e ka. Po. Përse ajo...
vim të përpara të sërte thjesht. Ajo talk.fso.al që ishte talkyard. Po. Ajo do thjesht me update. Do më thëmë do sa update nuk e të të var talk.fso.al do sa update. Ka që ka, jo do të aprovojmë, ne të shkojmë të përbim njerë dhe sa update, ok? Po. Ajo kishte 2 vit, të është ai imazhi asajt? Po... I kësajt të vëcëllabit? Po, po, po. Këtë Tokyard? Po dhe Tokyard Search ka sheja 2 vjetë. Po, po, po. Po këto janë imazhet vjetëra sepse si ka bërë update ai i zoti i aplikacionit. Vetëm këtë aplikacionin edhe këtë web bën update. Kushte këto nuk është nevojë që të bëjnë update. Search edhe ka she edhe kjo RDB që është, kjo është imazh PostgreSQL, do të thënë ka databazën PostgreSQL. Ai përdor në një imazh të gatshëm të PostgreSQL, si duket, edhe pa është i ka vënë këtë emër, por është PostgreSQL. Po ta shikosh aty tek ajo tek YAML ose. Edhe i update i fundit i PostgreSQL si duket do jetë para 9 muajsh. Kurse këto janë i bën update në shpesh. Dhe faktikisht është ky versioni këtu që duhet ndryshuar për të marrë një version më 3. Pasi ndryshon këtë, i bën një DS update. Mm-hmm. Në periudhë mjaftë kanë shtuar diku, është diku ajo që... Po mirë s'ka gjë. Okej, se ndërkohë që po ndërtohet ai imazhi edhe do të thonë s'kemi çfarë bëjmë edhe vjen vërdall. Ja pa shkruar se mos është ndërtuar. Po, është ndërtuar. Guacamole. Tani këtë ajo duhet që ta Docker push. Jo, do të bëjmë një tag. Docker. Docker script ka kakamale, tani po e bëj një docker push në saj. Deny to access. Po, sepse nuk kam bërë login të këtë serveri i ri, të ka i docker hubi. Për serveri vjetër kam bërë login dhe ajo e ruan atë pasuardin. Këtu s'kam bërë login. Do të ketë një opcion login, kjo një komandë
Po, ja po ka një login. Okej. Okay. U Docker Registry. Login. Po, po. Login to Docker Registry. Po, që të bësh push atje tek Docker Hub-i, duhet që të bësh një login. Po. Do të shikoj pasurin tani sa e kam. Eci e login, e dash pasordin, tani po po ecën kjo aplodi. Po të dokeri kush e ka krijuar? Ka krijuar një kompani, nuk e di si, si mbaj mend se ka emrin. Po ka ka po bëhet gati 10 vjet dokeri që ka ashtu. Ndoshta 10 vjet tamam jo, po po bëhet goxha po që ka dalë. Po këto këto vitet e fundit ka qenë shumë fort. Po ka qenë shumë, mori shumë prapë që në fillim ai. Se ishte një gjë që duhej, domethënë ishte e nevojshme, ishte e dobishme. Mori shumë prapje, po për mendimin tim si kur e keq përdorin çik, nuk e përdorin në mënyrë në dur nesër. Mm-hmm. Okej, okay, kjo bë tani do të funksionojë do të mëjë, tani do të funksionojë. Atëre, po kjo ardi se kjo, atëre... Sa vëtë lavë kësë bërë... Kësë bërë... Këtë bërë një location të... Pastaj Docker tag. Push. Pastaj do të sonoj. Po, më duket se bëm.
Më mbarë kjo, po e provoj një herë të vcl.sp.l. Më më hapë. Tani kemi këtë server një, që nga Guacamole do futemi të këtë server një. Po kështu gjuhë programimi këtë di më shumë që je marrë me kohë. Po në qëse e logaritim bashkën si gjuhë programimi, me bashkë e marrë më shumë. Me bashkë. Kështë e logaritim. Po. Pastaj me PHP e dyta. Po. Pastaj me Python dhe me... Po kështu pak e marrë, nuk është të kam bërë një aplikacion. Ti është bëj këto, janë ca kompetencione programimi dhe i bëj me Python. Për t'ja marrë dorën Pythonit, me Python dhe me Ruby, edhe me pak me Ruby. Jenge nga këta old school, thaj. Po, PHP old school. Po dhe? Nga këto të reja s'ma dhe qarë. Kam bërë një aplikacion me jQuery, edhe me JavaScript. E di që është jQuery, apo ja? E di jQuery, e di, se i kam përdorë në front-end. Po, edhe jQuery old school, se s'përdoret në... Po. E ishte njerë një radhe ledoja një forum aty i beri qarqafat a ishte PHP edhe i thoshin jo Python janë dhe kënde edhe ju ndzirte ca fakte aji në PHP që Python nge që mbra pa në backend Python mbra pa? Jo, s'ma më ndja Python është gjua më ashtu që kam parë më që përdojt më gjërësisht në gjitha fushat është më fuqishme nga gjitha që kam parë. I afrohet pak Ruby, po nuk është aq e përhapur po sa që është Python. Python është më e përhapur. I afrohet pak si fuqi nga ana e forcës. Po dhe. Fuqisë të programimit. Po nuk është aq gjerësisht e përdorur sa Python. Po prapë to... Si gjuhë më e përdorur, po të shikoj shumë të këto konkurset e programimit. Do më thënë që përdorin ata programusit. Gjua me përdojrë është C++, pëse, sa ato mësojnë shkollë. Mësojnë C++ në shkollë dhe shumice atyre janë në nëzënës, janë student që marim pjesë në këto konkurse. Edhe punojnë me C++, edhe përshinja me madhe atyre konkurse punojnë me C++. Po, në praktik në industri, besoj që Python është më e përdojrë, më gjërësisht, me hapë. Në ndë nga Amerika, po, këte nga ne. Ja, këte nga ne, janë gjithat në këtë poshtë, janë gjithat të prafi, se janë si në gjithë batëm. A i njeri punon, më thoshtë e një shok, punon akoma me Java 8, më thoshtë, a dhipë, nuk e di. Ajo Java ka vetur 14. Po. Vëtëse, PHP-a ka bërë shumë improvizime me këtë versionin 8.1 të fundit. PHP-a ka ndryshuar shumë, në krasim e ato që ka qenë përpara. Unë kam filluar me PHP 3. Po ti e të përndaj thashit... Do më thënë sa kështë e dalë PHP-a, atërë ishte si gjë këshu. Shumica e ojë bita kuma në PHP është. Ke WordPress-in prapo operon në PHP? Po. Drupali po në PHP, ka shumë po. Ok, e të server një... Po, me Laravel është bërë shumë mirë me Laravel. Po, mund tjetë e mirë, po. Dhe dhe kjo server një është aji që do kesh këshu për kurs të gjera. Po. Jure të kë IOP me admin? Jo, s'ka myrë, t'aprovoj.
provojnë edhe cila.fs.al edhe admin edhe passwordin, ja ta nxjerrë një passwordin, no? Yrë me këtë passwordin. Hyri kjo. Okej, në regu. Tani, kliko aty të server njëshi? Po. Desktop apo vetëm terminal, se janë dy? Desktop. Të desktop? Po. Ka të gjejmë si ka username-i edhe... Apo jo, dhe më si ka... mund të përdojë student një pas një, provojë një, me dysë pas një. U hapke. Okej, në regull është. Po. Dhe më thënë, mbaruam me këtë. Ani, kemi dhe një gjë që e pasere duhem bërë update këto imajët e Linux Mintit dhe të Debianit që kemi thënë. Po. Edhe nuk e kemi shmuar të update atje, duhet që tashmeme dhe të update që mos të harrojmë. Në marrësh. Ta provojmë edhe këtë update-in të TalkYard, se në angeli kjo pa provojt, talk.fs.ls, ati është nuan, po se kemë provojt. Dhe kjo e kishtë ds... Update. Po, komandat e mundshme janë këto, po e ka një update kjo këtu, ds update. Në shkarkon versionit e reja të... atyre kontenere, se këta janë kontenere që i build a i që ka bërë këtë token, edhe unë i marrë të gatshme dhe i përdo të gatshme, nuk i ndërtoj unë këta. Okej, ta provoj një token, fësë të kjallë, tani që i bëmë hapë një. Bit gateway sot apë? Po, po, edhe mua shumë thot, po e ka si tip këshu ajo që me zi hapet, se kanë dhënë re dhe të tjera që donë qikoj që të hapet, nuk e di, pret databazën sa startet, databazën, startet me vështirësia e databazën se është e madhe, po t'i bësh një refresh, mua mu hap tani, bëj një refresh? Po, do ri comments gjera. O, oke, oke, hapet, hapet, vetëm që kanë qikë vështirësi, donë qikoj për t'u hapur, nuk e di, ndosht a e vonon databazën, se di. Po që është okej, është okej. Ta mbyllë të server një është, në? Po, po, mbyllë, mbyllë. Vedëm close, vedëm mësi për asë shumë down azje. Jo, mbyllë atë tabin, mbyllë tabin. Po, po, po. Po të isi atje s'ka rëndësi, se mbyllet veta, bëllet vetë logout, s'ka gje. Po. Ka një timeout që bën logout automatikisht. Ok, kemi këtu të update images këtë scripting, update images, edhe këj me afan që të tracë është këtë dhe e bën vetë update, atere. Po ka kjoj këtë një... Erë në fundit cili nga Debiani mori shumë koha, apo Minti? Minti mori shumë koha, Debiani u bë më shpejt. Po unë thjesht për ishë nojë dhe do t'i bëjmë më vonë, për ishë nojë tek... tek skripti që mos t'i arrojmë. Po. S'ke me nduar të apër një akademik shumë për këto gjera programimi, se tërkëto.
Po ti qikoj që s'ka, nuk ka kështu interes për të mësojë komandat e Linuxit, qa akademira? Po të bëjnë një SEO të mirë, të admin ca faqe, gjerat, ca reklama, se qarë kam shumë IQ-bi se ti. Për që IQ-bi? IQ-bi infore, që ofron ka bërë atë i Albanian, bëjnë këshuja, si që e të internshipe me pagesë, do me thëmë të paguaj unë lekë që të mjapin ata mua dje. Mm-hmm. Po ata i kanë shtrejnë nga 150 euro, e merve 150 dolarë. Një kurs. E një muaj. A, një kurs. Një kurs. Intensiv, ditë për ditë, një muaj ditë për ditë. Po jo për qarë ditë për ditë, tre erë më duke dhe kam. A, tre erë një javë. Po. A, tre erë në muaj, apo një javë? Tre erë një javë. Po, a që bje, 3 erë një javë, 4 javë, 12 orë, po, 12 orë, 12-15 orë, a që është një kurs normal, dhe, maksimumi 16 orë. Prend java.net këshu. Po, po. Të fillojmë avash avash, po që se ka interes për atë kursin Linux, a mund të mendojmë në një tjetër? Po të bëta puna nga banka, do vetë speciale fare e pas taj. Okej, mund tjetë, po nuk se kam shumë shpres. Në marrë. Ku e pas kemi në Debian desktop, si kurse pas kemi? Vetëm Debian le zonë të The Box i poshtë. Po, është një të gjera. Oke, app, do së të pull. Update images, okay. Okay, para provar nya aqui, né? Tere, këto janë që do të shikojmë prapë se nuk në ecën. Kjo është ajo që po vene, Debian Desktop Images, po përnon të njërë. Gitea, si kur e bëmë Gitea, delta për një rakët e vësarët. Po hapet Gitea, hapet. Pra Gitean, të Marian, e bëm... Po. Taku, bë, edhe kjo. Po, ma një NSD e bëm, e bëm të parën fare. Këto snapin, këto... Po, ot, të aprovojmë një këto, kjo si kështë në ot. Një vlorën, vërë e dje, që e vore më vonë, apo jo? Po, e bëm, atër i bëm update, po, kjo si kështë në hapë, nuk di se që pati, kjo otcw.fs.ale, po tani për hapet. Okej. Këto do të shikojnë prapë më vonë. Po di se stajecën. Këtë e bëm këtë të servit, edhe këtë shell environment që e bëm. Këtë e bëm tani qëpa.
Edhe monitin e provua? Po, e monitin. Kanë ngellur vetëm këto, translator neti edhe oregaja. Po. Të dyja këtë, që translate edhe bë translate. Po, vetëm ato kanë ngellur, po. Të mbaroj dhe këtë Debiani, këto, update imajët e Debianit, edhe pastaj, me që se zgjasin shumë ato të... Të translatorët, po. Po, do t'i shikoj vetëm ato, s'ka probleme, në bëllim. Bile edhe që t'a shi, se kjo s'ka në njëgjëdëm, vetëm e cën ashu, edhe, po të duash mund t'a në bëllim. E në bëllim. Ta shi ju ato skriptet i ke, ati e vetëm t'i ndihun me radhe edhe. Po t'ke në arruar në një, se edhe erën tjetër bashkë do t'a shikojnë, do t'i do t'i bësh edhe unë do jenë prezent, që t'a rrëth që adhe. Po ndodhin në një gjëve e pa pritur, do t'a shikojnë bazë dhe t'a kontrollojnë, okej? Në rregull.